Inspektorët e drejtorisë rajonale të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Durrës, në bazë të një plani masash, kanë ndërmarrë ditët e fundit një aksion të gjerë në tregjet ushqimor dhe disa supermarket me synim monitorimin dhe garantimin e cilësisë ushqimore në prag të festës së vitit të ri. Aksioni i sotëm në disa supermarketet të qytetit u ndoq nga afër edhe nga drejtori i përgjithshëm i këtij autoriteti, Afrim Bakaj, i cili në një prononcim për mediat ka garantuar qytetarët se institucioni që ai drejton është i vendosur për garantimin e cilësisë ushqimore në çdo pikë ku ato tregtohen. Ne për fundin e vitit kemi bërë program 15 ditor, nga data 15 deri në datën 31, ku të gjithë drejtorët rajonale të autoritetit kombëtar të ushqimit janë prezente në gjithë territorin e Shqipërisë, nëpër supermarkete, tregjet tona, nëpër dyqane të cilat e kanë riskun më të lartë, të sallamerive, të djathrë, të supermarketeve e tjerë. Autoriteti kombëtar i ushqimit për vitin 2014 ka qenë prezent pothuajse në gjithë territorin e Shqipërisë, por edhe me një veprimtari shumë të gjerë. Numri inspektime pothuajse shritur gati 11.000 inspektime në këtë vit, ku ne kemi ndikuar për të rregulluar si tregun e mishit, qumshit, djathit e shumë produkteve të tjerë, salamit. Kreu i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, Afrim Bakaj, u bën apel qytetarëve që nëpërmjet një numri të veçantë telefoni të denoncojnë çdo veprim apo akt që cënon cilësinë ushqimore në treg. Sot unë përpara medieve do të theksoj për gjithë qytetarët që denoncojnë të gjitha ato veprimtari të cilat janë abuzive, por që nuk shiten nëpër supermarkete, por shiten nëpër ambiente rrugësh apo dhe vende të paliqenësuara. Ne kemi një numër jeshil 0800 75 75, por dhe një adres e-maili info@aku.gov.al, dhe këtë do ta theksoj me shumë rëndësi, sepse nga të gjithë konsumatorët shqiptar ne presim denoncimet tuaja. Ky numër jeshil dhe kjo adres e-maili funksionon non-stop në Autoritetin Kombëtar të Ushqimit në qendër, dhe ne për çdo denoncim që marrim vëmë dhe ekzekutojmë të gjitha abuzivitetet që bëjnë disa qytetarë të pandërgjeshëm. Aksioni i nisur nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, si i vetmi institucion që garanton cilësinë ushqimore në vend, do të vazhdojë edhe në ditët e ardhshme. Në të gjitha supermarketet, tregjet ushqimor apo pikat e shitjes ku tregtohen produkte mishi, me qëllim që qytetarëve të garantohet cilësi dhe siguri për ushqimet që ata do të konsumojnë.